Mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës. Janë këto lajmet orës 20, në fillim po ju njoh me titujt kryesor. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi gjatë qëndrimit në Paris të Francës ka takuar presidentin amerikan Donald Trump dhe kancelaren Angela Merkel. Për vendin që kishte në BiN reagoi presidenti Vučić. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj nuk ka komentuar paralajmërimin e listës serbe se do të përkrahë opozitën për rrëzimin e qeverisë, ai foli vetëm për komentin e presidentit vendit. Si pasojë një aksidenti rrugor në fshatin Zabeli Ulët të Drenasit, ka ndruar jetë një motociklist i moshës 17 vjeçare, sipas policisë përplasja ka ndodhur midis një automjeti dhe një motociklete. Një pjesë e madhe e kryeqytetit sot nuk pati rrym, e kjo shkaktoi telashe kryeqytetësve. Sipas KEC, ndërprerja u bë për shkak të canimeve të defekteve të paraqitura në stabilimentet e tensionit të lartë. Shërbimi korrektues i Kosovës ka hap konkurs për pranimin e gardianëve të rinj. 1496 kandidatë janë nështruar testit me shkrim për pozitën e zyrtarit korrektues për burgun e sigurisë të lartë në Dyz dhe Gjilan. Art Motion sjell pakon e ëndrave. Paguaj 9.90 euro në muaj ose 100 euro për një vit dhe përfito pakon me 150 kanale HD dhe internet deri 20 megabit për sekond. Art Motion, tjetër nivel. Rreth 70 lider botëror ishin sot në Paris, ku mbajt ceremonia e 100 vjetorit të përfundimit të luftës së parë botërore. Atje ishte i ftuar edhe presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, për takimet të cilit do të na tregojë gazetari Baton Haxhiu, të cilin e kemi në një lidhje telefonike. Mirëmbrëma Baton, presidenti Thaçi pati një vend të mirë në BiN për të përcjellë ceremoninë, ishte prapa liderëve më të fuqishëm në botë. A ke ndonjë ide pse u caktua ky vend? Realisht, mirëmbrëma gjithë shikuesve. Por çështja e protokollit, dhe nëse kanë ndonjë shpjegim i cili është përtej protokollit, atëherë do të bënim gabim. Protokolli ka përcaktuar që një pjesë e liderëve të jenë në zonën A, kurse pjesa tjetër në zonën B dhe një pjesë tjetër ku kanë qenë edhe ministrat e jashtëm. Natyrisht që presidenti e ka pas një respekt nga protokolli i presidencës së Francës, për arsye që është gjendur në rendin e dytë, me njëherë mbas 4 shtëse madhe botnore, të cilët realisht kanë qenë të fokusuar në qendrën ose në mesin e liderëve, të cilët kanë pas përballë gjithë spektaklin e Elizes sot. Nëse mund të themi që ky është një respekt që Franca ose presidenca e Francës i ka bërë për presidentin e Kosovës, kaq mjafton dhe e gjitha që mund të themi jashtë kësaj është interpretim për cilën na nuk dimë, nuk kemi informacion. Ata që kanë parë në kamerë, domethënë tregon për respektin. Por ajo që ka ndodhur më vonë është një reagim i presidentit serb Vučić, edhe për faktin se në pjesën tjetër ka qenë edhe presidenti Erdogan që i takon aty ku ka qenë edhe Vučić dhe presidenti i Letonisë, Estonisë e tjera. Ai ka pas një reagim dhe një hatërmbetje për faktin se zoti Thaçi është gjendur pas zoti Trump, Macron, Merkel dhe Putin, dhe zonës Meloni dhe zonës franceze, të cilat realisht kanë përcaktuar fuqinë në rendin e parë të tjera dhe në një farë mënyrë kanë përcaktuar dhe një kujtesë të kësaj fuqie të re që po ndodhen në botë. Por Vučić ka dhënë kaje tjetër më njëherë mbas gjatë ceremonisë, ai ka lëshuar ceremoninë më herë dhe ka marrë një konferencë për shtyp. Dhe në konferencë për shtyp e ka pas një hatërbetje, hidhrim, si doni ta quani, dhe u shprehur, besoj që jeni të informuar se çfarë u shprehur ai në konferencën për shtyp në Francë. Ka thënë që shikojnë investimet çfarë janë në Serbi, Macron do të vijë në Beograd, por nuk do të shkojnë në Prishtinë, nuk dia do të shkojnë në Prishtinë, Putin do të vijë në Beograd dhe nuk besoj që do të shkon
në Prishtinë. Merkel do të vijë gjithashtu edhe një herë në Beograd dhe nuk e besoj që do të rikthehet në Prishtinë. Është munduar që të arfitoj vendin e tij, i cili realisht për cilën reagim konsideroj që i vetmi koment është reagim jo diplomatik, mos thënë që është kogja ballkanik. Dhe për faktin që është respektuar Kosova, mund të japen shumë interpretime, por sot për lajmën të kursej shikuesin, ndoshta do të mund ta kemi zotin Façi nesër në intervistë dhe mund të mësojmë më shumë pse protokolli francez dhe protokolli kryetarit Macron e ka vendosur me njëherë në rendin e dytë. Baton presidenti Thaçi pati takime edhe me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump dhe kancelaren gjermane Angela Merkel. Për çka bisedoi me ata? Po unë pata rastin takon me zotin Thaçi mas takimeve. Ajo ka ndodhur 2 takime realisht me presidentin Trump. Ai mbrëmshmi i cili ka qenë ceremonial ose brenda ceremonisë të Kjedorses dhe brenda ceremonisë ka pas takimet të cilat e kanë pas një veçanti. Takimi më i rëndësishëm aty ka ndodhur mes zotit Trump dhe zotit Erdogan, ku gjatë 2 orë gjysmë që ka zgjatë ajo mikpritja franceze për 100 vjetorin e mbylljes, po themi, ose 100 vjetorin e paqes të vitit 1918, ose ajo që njihet në publik si Versaja, ka pas realisht një takim gati që pa presedant. Në një pritje ka pas një dallim ose një veçim të zotit Trump me zotin Erdogan. Dhe për 2 orë, po të themi kështu janë lodhë përkthyesit, duke i përkthyer edhe njëri të tjetrit. Nga burimet thuhet se janë 2 çështje ose 3 çështje. Çështja e parë ka të bëjë me Serinë, çështja e dytë ka të bëjë me Khashogin dhe parasysh se autoritetet turke kanë shpërndarë saktësisht se çfarë ka ndodhur me gazetarin e Francës të Washington Postit, dhe e treta ka qenë ish turisti i cili ka qenë i burgosur, për cilën Trump në një farë mënyrë dikur e ka prerë besë zotin në të vërtet Erdogan e ka prerë besë zotin Erdogan, për arsye se i ka premtuar Trumpit se do ta lirojë nga burgu pas një marrëveshje që ka pas edhe me qeverinë izraelite. Por kjo është e harruar tashmë, por pastaj mbas kësaj këshilltarët e të 2 e zotit Trump kanë ftuar zotin Thaçi për të ndarë mendimet dhe kryesisht është biseduar për marrëveshjen Kosovë-Serbi dhe për atë se çfarë mund ndihmoj zoti Trump. Ajo që mund të themi tash se zoti Trump ka thënë që unë jam 100% mbrapa marrëveshjes së paqes. Dhe çfarë do të keni, besoj që do të keni mbrapa dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pak a shumë ky është formulimi për cilin jeni njoftuar sot, por formulimi kryesor pak më i zgjatur, se takimi nuk ka zgjatur më shumë se 7 minuta, ka qenë kaq përmbajtja e takimit. Kurse me zonin Merkel, gjithashtu është folur, takimi ka qenë më i shkurt. Ajo që është vërejtur këtu, zonja Merkel nuk e ka nurin e fuqisë fare ka pas dikur, dhe ajo vret edhe gjatë asaj mbrëmje, por Franca ka pas një respekt jashtëzakonshëm, sidomos zoti Macron për Merkelin dhe i ka dhënë një pozicion jashtëzakonshëm edhe respekt, edhe për faktin se Gjermania dhe Franca kanë luajtur një rol për ndërtimin e një Evrope të re. Qetër nga Franca ka shumë pikanteri, por kaq mund të them, ndoshta nëse s'keni ndonjë pyetje tjetër, unë mund të them kaq. Baton të falenderojmë për gjithë këto informacione që solle për shikuesit tanë nga Parisi. Tani të dashur shikues, do të shohim me pamje se si ka kaluar ceremonia e 100 vjetorit të përfundimit të luftës së parë botërore. Tek vendi që është rezervuar për më të fuqishmit e botës, po drejtohet presidenti i Amerikës Donald Trump.
Aty mbrapa Gjermanes Angela Merkel e francezit Emmanuel Macron është ndarë vendi edhe për presidentin e Kosovës Hashim Thaqin. Protokolli francez këtë pjesë e quajti Bina A në ceremoninë e organizuar në Paris, e cila shënon 100 vjetorin e luftës së parë botërore. Shumë afër presidentit kosovar erdhi edhe i pari i Rusisë Vladimir Putin, që shkëmbeu një përshëndetje të ngrohtë me homologun amerikan. Përballë tyre ishin liderët e tjerë të Ballkanit, ndërta edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Niko Qiri, presidenti francez Emmanuel Macron, në fjalimin e tij drejtuar liderëve të botës, u bëri thirrje atyre të bashkohen për paqe. Bota jonë është në agim të një epoke të re, në agimin e një qytetërimi që sjell në maksimum aftësitë e njerëzit. Andaj u bëj thirrje të gjithë liderëve botror të ndërtojnë shpresë dhe ju frikë tek qytetarët. Franca e di se çfarë i detyrohet luftëtarëve të saj dhe të gjithë botës. Ajo përkulet në madhështinë e tyre. Në këtë manifestim, ku morën pjesë 70 liderë të shteteve nga e gjithë bota, shefi i shtetit të Kosovës e shfrytëzoi për takime me disa prej tyre. Njëri nga ta ishte presidenti amerikan Donald Trump. Për këtë takim ai njoftoi në rrjetet sociale. Në këtë periudhë të rëndësishme për Kosovën ishte inkurajuese të dëgjoj se presidenti Trump mbështet 100% arritje në një marrëveshje ligjërisht të obligueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E për marrëveshjet me Serbin, Thaçi nuk tregoi nëse ka marrë mbështetjen edhe të kancelares gjermane Angela Merkel, me të cilën tha se pati takim. Pata një takim të shkurtër me kancelaren gjermane Angela Merkel në Paris, diskutuan për mundësitë e arritjes së një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse dhe paqësore ndërmjet Kosovës e Serbisë. Ne të dy u pajtuam se roli i Gjermanisë është vendimtar. Këtë postim presidenti Thaçi e ilustroi me një fotografi gjatë takimit me gjermanen që e kishte në maj të këtij viti në Berlin. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe shefi i diplomacisë kosovare Behxhet Pacolli. Para se të nisë programi, ministri i jashtëm është përshëndet me 2 prej zyrtarëve më të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai ka shtrënguar duart me sekretarin e shtetit Mike Pompeo dhe këshilltarin për siguri kombëtare John Bolton. Paraprakisht, kryediplomati kosovar përmes Facebook ka deklaruar se shkuarjen në Paris, ku po shënohet 100 vjetori i armë pushimit që i ka dhënë fund luftës së parë botërore, e shes si mundësi për të takuar shumë lider botror. Organizime për përvjetorin e 100 të përfundimit të luftës së parë botërore, pati edhe në Prishtinë, të parin e organizuan ambasada britanike në Prishtinë, ndërka që të dytin për facit diplomatike të Gjermanisë dhe Francës. Emblema ju vendosë dhe kryeministrit Ramush Haradinaj. Me këtë simbol, shefi i qeverisë kosovare po i ndëron ushtarët francezë gjerman që humbën jetën në luftën e parë botërore. Aty ka edhe trupa serbe që kanë rënë në luftën e madhe, mirë po zëvendës kryeministri Dalibor Jeftić nuk u duk, ndonë se ishte i ftuar. Mbetjet e tyre mortore po pushojnë e varezat në lagjen Arbëria të Prishtinës, ku ambasada gjermane dhe ajo franceze organizuan të dielën ceremoninë. Miliona njerëz të vrarë, të cilët para 100 vjetësh nuk e përjetuan armëpushimin e 11 nëntorit, vdiqën, sepse shoqëritë nuk detën më mirë. Ne të gjithë sot dimë më mirë dhe kjo na obligon të gjithëve për të mbrojtur Europën tonë të bashkuar. E nga ana e tij, ambasadori i Francës në Kosovë, Didier Chabert, përcolli mesazhin e presidentit të Francës. Sot kujtojmë nderin e luftëtarëve të gjitha vendeve që u dërguan në këto betejë të tmerrshme, të ndërgjetshëm për historinë tonë të kaluar dhe refuzues që ajo të përsëritet. Pas fjalëve u vendosën kurora lulesh nga të pranishmit. E shërbim për kujtimor, këtë ditë pati edhe në nder të dëshmorëve britanik të rënë përgjatë luftrave. Kujtojmë të humburit tonë, jo për të festuar, por për të mësuar gjeneratat e reja për çmimin e jetës dhe të paqes. Fjala e ambasadorit britanik i la vendin lutjeve. Through the mercy of God, rest in peace. Përveç kryeministrit, këtu morën pjesë edhe ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Rustem Berisha, dhe komandanti i kësaj force, Rahman Rama. 11 nëntori i këtij viti shënon 100 vjetorin e paqes së arritur mes Francës dhe Gjermanisë, akt ky që i dha fund luftës së parë botërore. Kryeministri Ramush Haradinaj nuk ka komentuar paralajmërimin e listës serbe se do të përkrahë opozitën për rrëzimin e qeverisë. Ai foli vetëm për deklaratat e presidentit Kosovës Hashim Thaçi lidhur me këtë çështje.
është për? Ngritje dore, kush është për? Se me 62 vota për, asnjë kundër, asnjë abstenim, kuvendi e zgjodhi qeverinë e Republikës së Kosovës. Urime. Qeverinë e formoi duke ju falendëruar listës serbe. Është pikërisht ky subjekt politik që dhe mund t'i përfundoj mandatin para kohë kryeministrit Ramush Haradinaj pasi paralajmëroi se do të përkrahë opozitën për rrëzimin e qeverisë. Mirë po vetë shefi i ekzekutivit nuk komentoi paralajmërimin e serbëve. Ai foli të dielën vetëm për deklaratat e presidentit Hashim Thaçi për mundësinë e rënies së kabinetit të Haradinajt. Janë pushtete ndara, besoj presidenti duhet të respekton poshtë. Për bashkëpunim me listën serbe është ofruar lëvizja vetëvendosje. Deputeti i kësaj partie Libur Naliu përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka thënë se e duan rrëzimin e qeverisë me apo pa votat e këtij subjekti politik. Rrëzimin e kësaj qeverie kanë kërkuar prej muajsh edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, por akoma pas deklarimit të listës serbe nuk kanë dalë me një qëndrim zyrtar. Njëjtë kanë vepruar edhe Partia Socialdemokrate. Për kryeministrin Haradinaj mbetet e panjohur edhe agenda e shefit të diplomacisë Begjet Pacolli në Paris. Keni biseduar me ta, ju ka informuar diçka për pjesëmarrjen atje? Jo. Nuk keni biseduar me... Jo, kryeministri jashtë është i detyruar me përfaqësue në çdo ngjarje se e ka me detyrë, po s'kem biseduar për ndonjë agjendë caktuar. Pacolli në Paris është përshëndetur me kryediplomatin amerikan Mike Pompeo dhe këshilltarin për siguri kombëtare të presidentit Trump John Bolton në ngjarjen e cila shënon 100 vjetorin e përfundimit të luftës së parë botërore. Shefi i grupit parlamentar të Nismës, Bilal Sherifi, ka kritikuar presidentin Hashim Thaçi duke thënë se ai bashkë me listën serbe janë kërkim të një qeverie të re që mbështet projektin për korrigjim të kufirit. Sipas tij, qëndrimet parimore rreth kësaj çështje të qeverisë Kosovës dhe të forcave tjera politike në vend janë arsye vetme që bën Hashim Thaçin të mbajë një qëndrim të ri për daljen e re të atyre që në fakt nuk ishin dalë fare nga qeveria e Kosovës. Sherifi shtoi se ende pa dorëzuar dorëheqje asnjë nga funksionarët e listës serbe. Hashim Thaçit nuk ju prit të kthehet nga Parisi, por prej Francës kërkoi nga qeveria e Kosovës që të konfirmojë nëse e ka apo nuk e ka shumicën e nevojshme për të qeverisur. Qëndrimet e ndryshme të Hashim Thaçit, thot Sherifi, për veprimet e njëjta të listës serbe nuk kanë shpjegim tjetër, post përpjekje për detyruar qeverinë që të mbështes aventurën e tij të rrezikshme të korrigjimit të kufirit. Njohësit e rrethanave politike në Kosovë po e kritikojnë mungesën e komunikimit në mes të presidentit dhe kryeministrit të vendit. Sipas tyre, kjo e dëmton procesin e dialogut me Serbinë. Takoj disa lider botëror në Paris. E të njëjtën, presidenti Hashim Thaçi u takua me homologun e tij Aleksandar Vučić në Bruksel. Por një njeri me post të rëndësishëm në Prishtinë nuk e ka idenë se çfarë po bën presidenti. Nuk kam asnjë informatë vesha. Nuk di çka ka ndodhur. Kjo mungesë komunikimi në mes liderëve shtetëror nga analistët po vlerësohet e dëmshme për procesin e dialogut me Serbinë. Artan Muhaxhiri po mendon se kryeministri Haradinaj nga pozicioni i tij është duke luajtur me dy karta. Në një anë vazhdimisht po thotë se nuk ka informata, kurse në anën tjetër e kundërshton idenë kryesore të kësaj etape të fundit të dialogut. Sipas tij, Haradinaj duhet të tregojë më shumë angazhim për të përfshirë në dialog. E për jo transparencën, ai po thotë se kjo mund të jetë edhe si rezultati i ujdive mes dy presidentëve dhe Frederica Mogherinit. Duket se kjo është një lloj pajtueshmërie edhe në mes aktorëve tjerë, pra në mes Brukselit edhe në mes Serbisë. Ndërsa Artan Morati po konsideron se qeveria nuk po i merr seriozisht bisedimet me Serbinë. Nuk është se paraqet një zhvillim të ri që presidenti nuk po informon palët të tjera, sidomos ato politike se çka po ndodh në Bruksel, mirë po kjo tregon se sa seriozisht ndoshta edhe qeveria e ka marrë çështjen e dialogut. Idealja sipas Muratit do të ishte koordinimi paraprak i udhëheqësve për pozicionin e Kosovës në raport me shtetin serb. Do të ndrojmë temë dhe do të flasim për një aksident me fatalitet që ndodhi sot paradite në Zabel të Ullët të Drenasit. Aty humbi jetën motociklisti 17 vjeçar. Ngazja kësaj motociklete ishte fatale për 17 vjeçarin L.K.
A I pësoj me jetë pas ndeshjes me këtë vetur të tipit Golf 4 në Zabel të ullët të drenasit të djelën rreth orës 15. E dëshmitarët që palastin thanë se gjithë shka ndodhi shumë shpejt. Kom një kur ka qitë kjerë, Golfi, një Golf 4, edhe kom këqyrë qka u bo. E kom po më të rritin që orë të lu 2 herë. Edhe kom dimin e parë. Policia nuk mund të thotë se kush ishte shkaktari i aksidentit, pasi ende ishin duke hetuar rastin. Si ka orë deri aksidenti, njësia e komunikacionit droguar është duke zhvilluar timet ende, për momentin janë këto informata shtesën ato të përcjellim. Banorët e zonës thanë se në këtë rrugë vazhdimisht ka aksidente, ndërsa patën një kërkesë për policinë e Kosovës. Policia shumë pak dolin me radar, sidomos këtu e kena shkolla nga këtu nuk është rasti i parë, po ka shumë raste që ndodhen. Ndërkaq, zoga apeloi tek të gjithë vozitësit që të kenë kujdes gjatë vozitjes, pasi që kushtet atmosferike tashmë kanë filluar të ndryshojnë. Telashe në komunikacion, pati gjatë ditës edhe në kryeqytet për shkak mungesës së rrymës, semaforët nuk punuan, në njërin nga udhkryqet e Prishtinës pati aksident. Shumë zhurmë. Telashe në trafik. Kështu duke i Prishtina të dielën, kur pjesa më e madhe e kryeqytetit mbeti pa rrymë, e semaforët nuk punonin. Të merru ba krejt, semaforët s'në të punu, kamësorët s'kan ka me kalu. Pati edhe aksidente në udhkryqe. Probleme nuk patën vetëm ata që dolën në rrugë, por edhe ata që kishin vendosur që të qëndrojnë në shtëpi në këtë ditë vikendi. Me shkat përgatitet mëngjesi, si të pijet kafja. Prandaj do të duhet në radio me dhonë informata diçka, kur kush nuk din pse. Kafe mund të pijej në qytet, por ju pa i dëgjuar ankesat të pronarëve të bizneseve se po i dëmton mungesa e rrymës. Këtë përmenden edhe si arsye për shërbimet jo të mira që ia ofruan klientëve. Kjo shkyqje është paralajmëruar nga Keci me arsyetimin e sanimit të defekteve të paraqitura në stabilimentet e tensionit të lartë. Visar Ymeri, deputati i PSD-s, ka thënë se Kosova duhet kërkojë sqarime nga Maqedonia dhe Mali i Zi, sepse nëse kanë përkrah shtetin kosovar që të bëhet kontrolluese e kufive energjetik. Kosova kishte kërkuar nga rrjeti i operatorëve të sistemeve të transmisionit të energjisë elektrike për vendet e Evropës t'i njihen kufit energjetik. Mirëpo në votimin që ka zgjatë deri të premten, Kosova ka marrë 65 nga 72 vota sa është dashur për t'u pranuar. Kundër Kosovës kanë votuar Serbia, Bosnia, Rumania, Bullgaria, Spanja, Hungaria, kurse kanë abstenuar Maqedonia dhe Mali i Zi. Do të kthehemi përsëri në Prishtinë, ku është mbajt testi për gardian të burgut. Rreth 1500 kandidat kanë aplikuar për të kryer këtë detyrë. Rendi është i gjatë për të futur brenda. Të gjithë këtyre që po u kontrollohen letër njoftimet janë aplikantët që po synojnë të fitojnë një vend pune si gardian në shërbimin korrektues të Kosovës. 1496 kandidat janë duke ju nështruar testit me shkrem këtu në Fakultetin Teknik për pozitën e zyrtarit korrektues për burgun e sigurisë së lartë në DZ dhe atij të Gjilanit. Ndonë se numri i kandidatëve ishte i madh, zyrtar nga shërbimi korrektues po thonë se i gjithë procesi nuk pati ndonjë telashe. Është monitoru procesi edhe nga njësia e leksit që në mërtërin shërbimin korrektues, dhe këto gjithçka është në rregull, nuk kemi ndonjë vërejtje. Sipas Hotit, testi me shkrem është i përbërë nga 3 pjesë. Pjesa e njohurisë përgjithshme, njohuri për vendin e punës dhe njohuri për matematik dhe gjuhë e letërsi. Por për dikë po del se ky testim nuk ishte edhe i lehtë. Kena kalu mirë, pa rregullësisht kena pa kur gjë, pak testi ka një rona bedin. E është dikush tjetër që po shprehet optimist. Po i mirë, ka testimi, kom punu mirë, besoj që rezultati s'ka me mungu. Në mesin e kandidatëve ishin edhe 80 persona të komunitetit jo shumicë, ndërsa për 120 vende pune, të gjithë ata që kalojnë këtë fazë do t'i nënshtrohen testit fizik, intervistës dhe testit shëndetësor. Shkallët në lagjën Arbëria të kryeqytetit ende nuk kanë përfunduar, ndonse ka kaluar afati për kryerjen e këtyre punimeve. Komuna po arsyetohet me motin e ligë gjatë verës. Punët nuk u kryen brenda 120 ditëve sa ishte afati.
Punëtorët ende po punojnë në revitalizimin e shkallave në lagjen Arbëria në Prishtinë, që nisen në muajin mars. Në komunën e Prishtinës zotohen se gjithçka do të përfundojë brenda këtyre 2 javëve. Për shkak të kushteve atmosferike gjatë muajit maj, qershor dhe korrek dhe vështirësive në infrastrukturën nëntoksore, kemi pasur ngecje në zhvillimin e punimeve. Tani planifikojmë që edhe 2 javë të përfundojnë punimet, nëse nuk na paraqitet ndonjë problem apo vështirësi në realizimin e tyre. Të njëjtën përgjigje përmes telefonit për Klan Kosovën e dha dhe drejtori i kompanisë NBT ING të kontraktuar nga komuna. Mirë po banorët nuk po u besojnë këtyre fjalëve. Po thamë edhe nja 2 vjetë kryën. Përmendin edhe të lashet që po ju sjellin këto vonesa. Zakonisht do ditë i biknej, po nuk i ka me hecë, nuk ka ndryqim, shumë keq. Nuk ka pas komoditet, nuk ka pas siguri komoditet rrugë, ndryqim, jo, në gjitha to vesh në një mënyrë po reflektojnë të këta banor të kësaj lagje. Më herët, komuna e Prishtinës kishte edhe në muajin tetor, si kohë kur do të përfundonin punimet, por as ky afat nuk u respektua. Punët nuk kanë përfunduar sipas planit as në shtëpinë e Xhafer Devës në Mitrovic. Gjendja e objektit po thonë se është shkaktari i vonesave. Vetëm kulmi dhe pllakat me skateve janë renovuar. Por punët tjera të vrashta për restaurimin e shtëpisë së Xhafer Devës në Mitrovic ende nuk ka nisur. Anise në planin dinamik të punëkryesit, afati i punimeve është 80 ditë pune, që nga 9 marsi i këtij viti. E për gjithë këtë zvaritje ka edhe kritika. Në 9 mars, kur ka fillu restaurime, ka pas një plasim publik për institucione lokale, anipse Ministria Kulturës është investitore, ndërsa kur ka zhakitje dhe kur ka mos përgjegjësi, askush nuk e merr përgjegjësinë prej asnjë aktor. Ndërkaq drejtori për kulturë në komunën e Mitrovicës, Tafil Peci, thotë se vetmja përgjegjësi nga ana e tyre është evitoj pengesat e mundshme që kanë të bëjnë me hapësirën punuese. Objekti i Xhafer Devës është në kompetencë të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit e në veçanti të qendrës për mbrojtjen e monumenteve dhe trashëgimit kulturore. Në këtë rast, komuna nuk ka ndonjë ndikim apo ndonjë, si them, influencë sa i përket projektit. Këto vonesa, këshilltari i ministrit për kulturë Samir Hoxha po i arsyeton me vështirësitë e punës për shkak se objekti ishte djegur në vitin 2015. Megjithatë, ai u zotua se të gjitha punimet në këtë objekt do të përfundojnë deri në fund të këtij viti. E pa hale nuk janë as banorët e Sibovcit të Podujevës, ata ka kohë që po kërkojnë ndërtimin e rrugës që lidh 6 fshatra. Udhëtimin me makina duhet ta bëjnë me kujdes të shtuar. Kjo, pasi rruga që lidh Sibocin me 6 fshatra të Podujevës është e pa asfaltuar, çka po sjell të lashe për banorët. Ne kena shtruar fshatin me zhavarçit ton, komunas ne ka qit asnjë kurrë që 20 vjet këtu asnjë. Ata thonë se shtrimi i saj nuk u bë, edhe pse këtë vit në komunë ata dërguan peticionin me nënshkrimin e qytetarëve të këtyre lokaliteteve. Por përgjigje nuk marrën. Në 9 të parin 2018. Çora këtu kjo, nuk o këthy kur varë përgjegje. E kena përsërit me 10 të 4-tin, qka ka në këtë drejtim? Nuk na ka lajmëru asgjë, qëre këto tjerat. Derisa shtojnë se me rregullimin e kësaj rruge do të përfitojnë gjithë këto fshatra. Që tash kur shtrua magistralja Prishtinë Podujevë në Glamnik, njerëz me kerre kaleshin qësoj rruge, se atje e prisht rruga, vishin kerre plot qësajde. Që tu apet diqysh që atje s'ka që del. Në komunën e Podujevës, e cila aktualisht është duke punuar në atë zonë, thonë se asfaltimi i kësaj rruge pritet të ndodhë në 2019. Për si vjet nuk janë planifikuara investime në atë rrugë. Ne do ta shqyrtojmë mundësinë që në bazë planifikimeve tona për vitin e ardhshëm të ndajmë disa mjete që të zhvillohen punime edhe në rrugën ku është ardhur ankesa edhe kërkesa e qytetarëve. E deri atëherë, banorëve nuk u mbetet tjetër, veçse gropat t'i mbulojnë me çka të munden. Në fond t'i kujtojmë 2 nga titujt kryesor. Presidenti Kosovës së Shqiptarit gjatë qëndrimit në Paris të Francës ka takuar presidentin amerikan Donald Trump dhe kancelaren gjermane Angela Merkel. Për vendin që kishte në bin, reagoi presidenti Vučić.
Si pasojë e një aksidenti rrugor në fshatin Zabeli Ulët të Drenasit, ka ndruar jetë një motociklist i moshës 17 vjeçare. Sipas policisë, përplasja ka ndodhur midis një automjeti dhe një motociklete. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.